Wow, po ti kur bën pyetje? Çfarë pyetje është kjo? Ç'është pa pyetje? Ha vëçi gjë. A isha me ty? Ike. Pas po të kalon jetë. Se do sta jetë nervoz. Meriton. Graciano më supozoj. Po jo. Më supozoj. Po ta them gazet. Ç'ka më të kazon? Po jo, s'mund ti thosh dot për treshë. Kush s'mund i thot dot treshë? Po jo, pse? S'është të duket normale. Po shumë normale është. Po. Pse qa ka që është normale? Ti thush një vajzë. A ka shku mendja? Për treshe? Po mërem, pse? Ofenduse, ishte reshe. Ishte ofenduse? Jo, pse shë ofenduse. Pse qka ka ofendim kja? Bën më ma tregu ofendimin jo. Roza. Graciani, Rikja, ti, a bën më tregon një qa është ofendim? Unë ditë të them që në qëfë se dikur, dikush. Unë qa është ofendim, unë shvit. Qa është do reago e mirë? A po do në fakt me i mua bejde, a qa? Po me mua bejde. Se qa është do i të vjetë? Unë faktorizohem dhe... Po me mua betin, e rogjë. Po kjo qa për bënd të e mas pori është pa lidhje. Se jeni kështë t'ju që di, wow, qa pytje. Po, shumë okej, a keni me ndu me herë, për treshe. Jo. Se po për pasoni, po mëre? Atëherë, ku i bëjët njeri u pytje i njësës për mardënje në krepa, kjo është ofendue se në maksimum, dhe më të Muhabetit, po ti që pysysh për treshe, jo kjo është normale. A jeni të bëjë që punën e treshe? A jeni të rëzit që jetë të tonë? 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 Unë e së të tonë, ti nuk e disë që të tonë? Ti nuk e disë që të tonë? A me ndonë. Edhe ty të kime vokët. Ua, kalin e pare. Po pse të djekë të për i njësi në jo ku e bëti? Roza, kur të largohesh nga papagaj... Apo mos nështë e jeti që i ke për i njësi sa të pyti... Po pyti provokative, a bëndë të mund, ti njësh për pyti provokative. Pyti provokative seksuale nuk kam bërë në i njërë. Pse kur përkufizohet pyti provokative seksuale, inteligente... Kjo shumë ofenduse, sëpse ti nuk duke të pesoj që ti shtë për pyti, që ti njësh për pyti, që ti njësh për pyti, Më kuptom, pëse pi ndesh? Unë thash, a ke me ndu? Nuk thash, e ke bo? A ke me ndu? A ke me ndu? A ke me ndu? Po pëse pi ndesh? Po ti bën pyetje provokative? A fillon dhe dhe? Pyetje të mja provokative, nuk jam farën të tiloja... Tuaj? Të tiloja natyre... Tuaj të nërë da ofenduse? Seksuale që bën pyetje? A për një të gjithë janë? A për s'ti? A për s'përqen të bën tjerë pyetje provokative? Po të një ke qak i zamër, që e qumë shtoj nërgozën? Fokusohë më shumë. Sytë me i tomë prapu me rozën. Se u përfasohë, wow! Se u që ditë të të thu se bona në pytje. Mimikat e mje dhëtë ma lejë t'ju në që mimika është bëjt. Po në momentin që i përfasohë është të jashtu? Lera atë pikët të ahmet, futën pëshi për që e përkim. Girl power, abo? Edhe girl power, po. Dhe mu, pse po fletë me rozën, se t'mi tregoshe mu treshet. Ta rrugullosha mirën t'ju. Bo, sa rrugullu me je. A si më kështë rrugullu za rrugullu? Rike, s'ka di mirë të si të rrugullu. Si e di, hajtë të rrugullu për si për di, shanë që po më rrugullu në t'ju. Gjë diferenca i në shë më smaj së rrugullu. Jo, ta shtë rrugullu që e di, unë e që më rrugullu në t'ju. Jo, ta shtë rrugullu që e di, unë që kemi më rrugullu të. I ka meriton lera. Jo, për ti të ti e di, hajtë të rrugullu. Po ta lëshoj. Kur të mjerë përgjigjen, hajde të regon. Uj. Hajde, të regon. Apo ju vim të. Uj, po se për jam ka shumë kjo puna të reshe të tasë, që më të e ditë. Se ju vim të në dy tri gjona. Se demi të ka që pytje që u bësh njësës për krevate. Të të vim të edhe pytje për shumë. Apo së të pëlqen me njimim në përndaj për shumë. Dhin t'edhe pytja për, është normale, orë ndodhë zë dit. Unë e kom shokë që është i martuar, ka marrë që dy vajza jeton bashkë, edhe ajo është treshe. Shumë bukur, eksperiencat e se cilit, shumë bukur, nuk më dhim t'i fare. Se jeni t'u e bërto, po ju peluni danezin kështu? Po, unë thjesht tash, po kuptoj se qa përbërë, që do po do t'kapesh. Jo, pastaj, ooo! Do t'kapesh, jepi. Pastaj, jepi, jepi, se ti ishe aji që për që që ishte kjo pyti ofendu se u qove nga gjithë neve t'ullur në living, gike ma tam, nuk ka problemi ku e shonë, po tip se po dhenë ka shumë. A përse kështë do ikësh në finale? Se po dhenë ka shumë ty. Po
Po te po pyetje provokative, let's go luina në stilin tënd, se cili kena me luina në stilin që luina. Hajde, hajde, suki. Hajde, suki. Mos bjerë ndeshmi që të rrëtë të duha. Mos bjerë ndeshmi që të rrëtë të duha. Opinion të saj. A i qa thot në një moment, se thot në moment tjetër. Maj qëndrime të duha, se s'po duke e serios, meriton. Suka se... Maj qëndrime të duha. Sepse për to që është tjetë, për to që është që janë të pytje të dhe i ke mandat. Apo jo? Provokon tjetëre me një pytje që së është heqë provokative, për ti ndihesh e provokuar. Se unë ndjeve ti provokuar nga pytja pra? Se unë ndjeve ti provokuar? S'di ta bësh. E bëj shumë mirë, e dente. S'di ta bësh, ja. Është stil jenë. Ja, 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 s'di ta bësh. S'di ta bësh, sepse po bje mbrapsht me qëndrimet e tua. Se kjo specialitet jut, po kur ki specialitet di shka duesh me dik në dhonë përgjigje. Di, për mua... Let's go, darling. Për mua ngej në klasë në këtë gjë. Hajde, mësot ashtë me dhonë përgjigje. Mësë emocionat. Se jam një se ta të emocionu, më ndi... U emocionu rikja më shumë të unë. U emocionu rikja më shumë të unë. Mu asë më kili kose fare. E vërtet, jo, po reagimi jo të regoj shumë, edhe atje të regoj shumë. Qa reagimi që të tërë që shofë, se po befasova e shkence. Befasova e paranoja. Te i hyre dje me pytje provokative. Ti i përbolizon gjëra të këshu odjaj. Au, i keni mësu nja... I keni mësu, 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 i Pak, pak, po, pa, hajtë, hajtë. Jep janë një zirë për një Instagramit, hajtë ta një prapë. Keni pytje tjetër, mas Instagramit, mas TikTokot. Të pysa tjetër. Suki, mas TikTokot, Buzkoqit. Okej? Hajtë të presë. Mas Buzkoqit, dhe TikTokot. S'kam vënë së po fond të fyrë.